Nuk jap dorheqjen, kryebashkia Kuala e ka në dorë drejtësia. Pas ditën e sotme, ka dhënë dëshminë e tij kryebashkiaku i Bulqizës Lefteralla. Burime nga organi akuzës bëjnë me dije se dëshmia Allës gjati rreth një orë. Kreu i Bulqizës akuzohet se është pjesë e një videoje të publikuar ditën e djeshme, ku shihet duke konsumuar kokainë. Alla ka dhënë vetëm një prononcim të shkurtër për media duke thënë: "E ka në dorë drejtësia, nuk kam asnjë koment." Ndërsa avokati i tij, Petrit Ismaili, e ka cilësuar videon një montazh. Në video nuk duket fare se kush është, nuk ka arsye të jap dorëheqjen, është shprehur avokati.